Natürlich, du gehörst mit dir zu den Damen. Schilibas Gis, Pra, Kapasso Privilegien, Kyotiab Duratus, Durata Lazos, Grenaria Epithetic Girogastos, Nekta Motivation. Përvlera e papërshkrueshme në fushën dhe interpretimit muzikor për kontributin e shkruar dhe pronimin e vlerave, trashëgimis dhe bukurisë shpirtërore të Girogastrës, të Girogastritëve, brenda dhe jashtë vendit. Quiero Castro, surime. Rado par falenderoj familjen time, në nëmë familjen që shkjo vlesë të mi, mi ishte një profesor në një të parë që më kanë rritur, që më kanë edukuar, që më kanë edukuar, të lumë dhurata. Ndjen dhe orë shumë e privilegjuar, sepse është një koncertet më perlat, më veçante ime në këtë shtjell që nuk e di se mund të gjeni gjithë. Një falenderim të madhë të ka
Kryetari bashkis, Zoti Angjëll Seriani, mikja ime ngusht Flora Nikolla, që punonat të shëdhe që bëri një revolucion të madh, për të thëmë për të arritur në këtë pikë që asë nuk me besoj kur nuk i kisha menduar, sepse artin i ka me pasion dhe në qëtë se e bëj. Jam dhe Gjirokastra dhe jam përndert, jam Gjirokastrite. Bravo! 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 Këtë koncert i dedikoj edhe dikuj tjetër që këtë kështë. Jam në zemër që për të që sot kam arritur e ka bëshon. Me gjitha të tash i bolë qava, duaj që të vazhdoj pjesë në tjetër të koncertit me Chopin dhe me Liszt, të angëtojnë dhe ju jam i njohëse për gjithmonë, do këtejnë gjithmonë të, do bashkëpunoj me ju, se Gjirokastra nuk është vetëm juaj, po është edhe i njohë.